Përshëndes miq. Pak më parë ju vendoset disa plane nga qyteti i Librazhdit, një qytet që në vitin 2023 numëronte mbi 30.000 banorë. Por nuk është Librazhdi destinacioni im sot. Do të shkoj në të majtë të parkut kombëtar të Shebenik Jablanicës në fshatin Marinaj. Themi është pranverë, kanë qelur lulet. Megjithatë, sipas një bariu që kemi intervistuar rreth një javë më parë në lagunën e Karavasas, dimri këtej del vetëm në prill. Shikoni edhe majtë e maleve, mbushën me të borë. Kështu që udhimi ynë vazhdon përmes rrugëve që gjarpërojnë mes kodrave dhe maleve. Shkojmë atje në marinën, na presin. Faleminderit. Ti de curte fșate, ia, o să bucur. Sa i bukur fshati miq. Një lagje së cilës shtrihet në një amfiteatër natyror gigant, realisht. Shohim shumë shtëpi, disa prej tyre në formë kullash, sipas traditës. Dhe kaq pranvera ka ardhur, vërtet, por bën ende ftohtë. Gjithsesi kumullat poshtë kanë çelur. Tokat janë punuar. Një grup edhe koçerës bletësh këtu. Dhe tema e ditës do të jetë pikërisht jeta në fshat, jeta në një familje, në familje Kujtila të Besnikut. Do të shkojmë atje, të gjejmë surprizat, pse jo? Një ditë pranvere, shkojmë, faleminderit. Edhe si njerë, edhe si punëtorë, si... Si që premtova, shkojmë tek njerëzit e punës dhe unë po hyj në kopshin e fermerit të vogël tek bletërrici Besnik Kujtila. Haide, bravo, dreptul, bravo, dreptul. Ka një lajm shumë të mirë për të sjellë tek ju Besniku dhe miku i tij, veterineri Kujtim Kujtila, që e asiston vazhdimisht Besnikun në mirërritjen e bletëve. Qura për e marë? Marë paq, kështë edhe. Ju luft një kratë, e keni fillu së përkatjen, po ajo që do të thoja... Pa tider. ...është që ne kemi pas do me vazhdimisht nga së përkatja. Së përkatjet kanë një regull, një normë, që bëhen mas orë 7 mas dite, sepse duke bërë mas orë 7 mas dite, gjatë gjithë natës, efekti i helmit për vëratit që ka, djenë bjesë kur bletar i fillon punën, do thot që është pastru. Kështu që do me nga pema, nuk e ka, sepse lulja është ushqimi bletës. Është një dashuri mes lules edhe bletës. Këtë dashurinë e kthejmë në rrajtje, sepse e bëjmë helm. Kështu që do ishte gjë shumë e bukur që as lulja nuk bën pa bletën dhe as bleta s'bën pa lulen. Kështu që është sakt. Ne po mundohemi që të japim këtë gjë këtë njerëri që ne veta shumë mermi, sepse përderisa un kam bletë, sfërkatjen mas ditë e bëjmë edhe me fariun me të gjithë këtu. Po mundohemi që ta japim këtë gjithë njerëzit simsim që të gjithë të shpërkasin mas ditë të pak të nërë në 7, si kërë thuti, për edhe në 6, pra bleta është këthy, shumitë e bletët është këthy, edhe ora 6 dhe jetë mirë. Po jo paradite në asë në mënyrë se na dëmton shumë bletët.
Pastaj masat, për menimin tim, ne vetë si fermerë do mundohemi, po në pak në kështetje duhem pak kontrolat ato farmacit bujësore. Sepse gjithë e keqja na vjen nga atje. Ka filluar dita e punës këtu, sepse ju e ndoqi përmes kamerës. Një djalosh i ri këtu bën spërkatjen e lule kumullave, ndërkaq që kanë përshtypjen që janë edhe pemë të tjera që kanë çelën ose që do të çelin më vonë. Sepse këtu rritet thana, lajthia, qershia sigurisht që po, dhe puna ka filluar për spërkatjen e luleve të pemëve. Pse? Nëse ndoqet, sepse duhet bërë shumë kujdes për bletën, për mbretëreshën, e cila jep njerëzve një produkt mrekullueshëm. Përshëndetje, mirë rini, si jeni? Si kaluat? E Besnik, mirë. Ç'kemi? Mirë. Doktor, si je? Mirë, mirë, faleminderit. Mirë. Si që bën pranë miqve tu, pranë njerëzve këtu në fshat? Për të asistuar me ndihmën tënde si doktor veterinar për diçka. Për bletë flasim këtë rast, për baktit po e po. Mirë, po sa e lidhur është puna juaj e dashur kujtim me punën e banorëve, e fermerëve, e bujqve këtu. Po flisim për shpërkatin e lules. Po, ne pak më parë edhe seksum edhe me djemë këtu. Po. Punë e shpërkatjes. Edhe shpërkatje është e domosdoshme. Po, sigurisht. Mi po duhet gjetur një mes me ardhë që edhe mos dëmtohet edhe pema, mos dëmtohet edhe bleta. Kjo është ajo takimi që kishim sot me këto fermerë. Është një mesazh që jo vetëm për marinën, për fermerët tonë, por për gjithë Shqipërinë, para pak kohësh ka shpërndarë vetë Ministria e Bujqësisë një njoftim të tillë edhe mënyrën se si duhet bëj spërkatja, koha mbas orës 7, siç e tham edhe pak më para, preparate që kanë efekt zgjatje, kohë zgjatje shumë të shkurtër. Me fjalë që duhet të them ata që edhe Ministria e Bujqësisë është angazhuar totalisht në këtë rast. Është e mira që ne të merr kuptohemi si fermer me njëri tjetrin, ai që ka pemë dhe ne që ata që kanë bletët, sepse ka dhe sankcione, po e mira është që mos shkohet deri në sankcione. Mos shkohet deri aty. Atëherë ju lutem edhe për telekuesin. Në rast se spërkatja bëhet herë të mëngjes ose në mesditë, çfarë ndodh? Do të thotë që bleta shkon në kulmin e helmit, në thel doza më e lartë që sapo është hedh. Bleta që kërkon nektar shkon tek lulet. Shkon tek lulet. Dhe bashkë me nektarin thithet edhe merr helmin. Edhe helmin. Kështu që ajo do është rrezikuar, është e vdekur. Do vdesë. Rrezikohet. Po llogarit nuk është vetëm kështu themë që bleta vdes. Bleta vdes. Një lësi njeriu edhe si kalë, gjithashtu. Është gjë e shejt, prandaj po thua kështu. Edhe do të them ato që nuk është vetëm një ditë, sepse pemët nuk çelin ditë, të gjitha pemët në një ditë. Sipas varietetit, sipas llojit, bëhet po i thuhet një muaj që mund të vazhdosh shpërkatje. Do thotë që për një muaj ti ke zhduk bletën komplet. Po zhdukja e bletës është ajo që thuhet që po zhduk bleta është duket njerëzimi. Sigurisht është duket njerëzimi, po nuk dimë se ka pasur raste aksidentesh të tilla. Ne kemi patur. Kemi patur. Jemi munduar të merremi vesh me njëri tjetrin. Kjo që ky është thelbi i kuptim. Nuk i dilet. Po kujdesen e ju, po kanë përsyme që edhe vet besniku kujdeset për këtë. Apo jo besnik, më thuaj atëherë. Kujdesmi shumë, po që të thash edhe pak më parë. Lulja pa bletën nuk bën, as bleta pa lulën nuk bën. Është vërtet. Është vetëm nektari, është pjalmimi i. Bravo, është vërtet. Çdo lulje pa vajt bleta nuk bën dot pjalmim. Po. Kështu që nuk lidhen kokrat. Asnjëra as bën pa njëra tjetrën. Është qartë. Jo që të vdes njerëzimi, ajo është pikë e fundit kur të marrin bleta. Po sigurisht po. Okej, okay, përqendrohemi tani tek spërkatja. Tek spërkatja. Spërkatja është mirë mas orës 6 mas ditë është super fare. Se para dite aja vetë marë nektarin, vetë bëjnë pjelmimin, të dyja gjarët që kajnë bashkët. E s'merë as njarën, as polenin se merë, se të shikë në këtë kohë, merë polenin. Po të shovim ke bletët se shqyqyrë qeli pak kohë, aty të shovim bletë me polen. Ta. Nga kumlat e merë sotë, s'ka lullit tjetër. Jemi fillim pranverës, kur realisht bletët mund t'jen akoma shumica në për zgjoj, në kosheret, akoma. Se të remendosh edhe nga kohë, edhe nga shiu. Nuk dalin, të shim të kohë, për shumë dhe është tugera, shi, janë mërna. Janë mërna, bravo. Po ti se i qik djel dhe i shi, fima të jashtë në të shi. Po sigurisht që pa. Aty shef, sot merë polenin, po tjetë, po të kemi ditë bukur për shembull me 12 gradë natën dhe me 20 gradë ditën ajo merr nektarin. Fillon merr nektarin. Aty është gjithë ajo thelbi, po sot do të marrim polenin, bëjmë pjalmimin. Keni përfituar vetëm besnik, sepse po bie shi thonë dhe bleta trëmbet, është në koshere. Dhe bëhet pak shpërkatje, aq sa mundet sigurisht. Kur është koha kështu ne përfitojmë. Po. Prandaj themi mbas dite. Po, sigurisht. Sepse bleta punon maksimumi i punës bletës në kohën e mirë deri në orën 2. Po tash kemi edhe bletë demele që të rrinë deri në katër. Do kërkojnë. Edhe po të bëhet mbas dite kemi të gjitha në rregull. Në rregull gjërat. Atëherë, dashur besnik, ja tek është parku i bletëve, e pam, do sa hym në kopshin tuaj.
sa kuqere bletësh keni, ose sa mbretëreshta bletësh keni? Unë zotroj 100 mbretëresha. 100 mbretëresha? 100 e ca po 100. I pasur duhet t'jesh, shpirtërisht i pasur duhet t'jesh, besoj. Po pa t'i dhe shpirtërisht. Kështu thuhet nga të vjetrit, po që i pastër hecën bleta, po që nuk e i pastër nuk hecën. Po edhe i pasur gjithashtu. Po pa tjetër. Sepse bleta, si shtam, është bëhet pjesëtari familjes, kam përshtypjen. Pa tjetër. Kështu që bleta në dashuri me ju dhe me kopshin tue, po edhe ju gjithashtu në dashuri me bletën tue, apo jo? Me 100 mbretëresha. Unë bëj shumë lloj punësh, po puna që është më relaksuese për mua është bleta. Se kam bakti, kam gjitha, po puna më relaksuese për mua është bleta. Atëre, me çfarë vini ndim? Në të rast, fermerve të veshit që mbajnë blet. Preparatet që përdorni, sepse duhet të japim mesazh edhe fermerve të tjerë që ndoshta mund të jenë hapat e parë të mbajtjes së bletës. Këtë tha të shumë bukur këtë pyetje, sepse doja të thoja diçka tjetër veç kësaj që diskutuam ndërmjet lules edhe bletës, kemi diçka tjetër. Është edhe kjo është prioriteti i Ministrisë Bujqësisë. Përdorimi i preparateve tek bleta, sepse ka shumë preparate që lënë gjurmë në mjaltë, pra lënë mbetje në mjaltë. Edhe në këtu jemi përqendruar si vjet, komplet si grup veterinerësh që shërbem, që të orientojmë fermerët, bletëricit, që preparatet të orientohen nga ne që të marrin ato preparate që nuk lënë mbetje në bletë, sepse është njësoj kjo, nëse folëm me lule dhe bletë që vdes bleta, me këto preparate që përdorin, që janë të palishme dhe lënë gjurmë në mjalt, i bie që të shërbim vdekjes njerëzit, që është shumë tragjike. Okay. Që këto dy kemi prioritetet si vjetë, mjalt, preparatet që do përdorin ke bletët, edhe të mundohemi me mirë kuptim të punojmë me fermerët që spërkatja të ketë kohën e saj. Okej, okay. Këtë dashë besni këtë pyetje tani? Pa tjetër. Duhem pak transparencë. Nga Ministrisë e Bujqësisë, merrni subvencion për çdo kosher e bletësh ose për çdo mbretëresh? Tashi, këto vitet e fundit kemi marrë. Mm-hmm. Pse të themi që jo, ato që kemi marrë, kemi marrë. Mm-hmm. Një ndihmë vogël nga shteti, tashi... Ndoshta s'është që sa arrin ndihma në këtë rast. 10.000 lekë të vjetra për koshere, për mbretëresh. Por kjo është as i gjatë për fermerin. Por është më mirë se sa asgjë fare. Është më mirë se asgjë fare, por që për fermerin kjo nuk mjafton as për Është qartë. Se me majt një mbretresh, harximet e një mbretreshe në vit shkojnë deri në 70.000 lekë të vjetra. Kështu që me një ndihmë vetëm një shtata pra, vetëm një shtata nga këto. Po gjithë është mos më thon jo. Gjithsesi kam përshtypjen që në stinën e vjeljes së mjaltit jeni të kënaqur sepse merrni një prodhim, pra një produkt nga bleta. E cila me siguri nevojitet për familjen tuaj të mirë. Ndoshta edhe për banor këtu afër jush, edhe për miq, edhe për parëfisin tuaj, shok, pse jo? Po mjalti pak në fshatin ton shkon deri në Angli, ka shkuar deri në Amerikë. Shkon deri në Angli dhe në Amerikë nëpërmjet rrjeteve shoqërore. Kjo tregon që ka vlera, pra. Normale që ka shumë vlera. Këtu është vërtet një zonë kodrinore, dash kujtim, po kam përshtypjen që mjalti është mjalt thjesht nga lulet, nga pemët. Është mjalt bio. Biles edhe gjithë librazhin ne kemi organizuar ka prej vitesh. Organizojmë në javën e fundit të shtatorit në Librash, organizohet panajiri i mjaltit. Atëherë mish, gjatë dialogut me Besnikun, ai foli shumë për bletët. Për lidhjet e mëdha, e të ngushta me disaj dhe me disë luleve të pemve. Me po tani, vjen momenti të tregoj një sekret tjetër, Besniku, që ka lidhje përsëri me bletën dhe me mjaltin e tyre. Besnik, po atëre. Përshëndetje dhe i herë. Te kosherët jemi, po? Tash jemi në parkun e bletëve. Po? Dhe demonstrojmë diçka këtu. Po? Dhe që... Po pak të dhëruemi pak sepse s'po përdorim as tym edhe koha nuk është në favorin e bletës. E tham, bie shi realisht edhe mendohet që është brenda koshere. Jan 10 çik të acaruara në fakt në këtë koshiu. Po sigurisht se ndjehen shumë, pritet të mos. Ne do të shohim se ne jemi akoma në fazën e dimrit. Po. Edhe këta janë dhe me ushqim. Po. Këtu tash po i bëjmë edhe reklam pak. Po. Ushqimit. Po. Kemi ushqim nga mbretëresha. Edhe i ushqem në këtë kohë me bugaçe të gatshme, edhe me ilaç, se këta kanë 4%
në ozem dhe 4% noze vit, api vit, mërëna. E qartë. Për paralizën e bletës e për çdo gjë. Që të arrit bëj një bletë, se një bletë për shumë do kalojnë në 1000 lule që të marrë 1 gram mjalt. Në 1000 lule për të marrë 1 gram mjalt, po. Ose po lënë që në nektar, po. Nektar. Nektare. Dhe kur e sill këtu, që të arrit që të bëhet mjalt, ky nektar, kalon në 99 bletë punëtore, që rrinë mërë në merën ma të punë, që e kalojnë në mjaltë, në rezervë mjaltë. 99 bletë të tjera? 99 bletë. Wow. Në momentin që aja futet e lenë, e dorëzonë këtë para, pas taj fillojnë me sira 99 bletë. Bëjmë përpunimin? Bëjmë përpunimin. 99 goj bletësh? 99 goj bletësh, laborator. Wow. Laborator. Që këthet në mjaltë. Wow. Një shkencë më vete, jela nuk, dhe... Nuk mund të hymë, këtu është një repartur shterakës, jenë të gjitha në aktivitet. Pa. Të shine dhe mbyllim, se kjo është koha e freskët edhe acarohet në fillon në pizkon. Po, ka nevoj, faktikisht të mbyllet, sepse e ndjen shumë thamë edhe motin jo të mirë. Tu kemi një bache me arra autoktone, arra veni, për i 10-12 mështërajës, janë në prodhim, janë shumë të mira si... Kur thoni arra të venit? Jo të shartura, jo të blera, mi fjallë janë autoktone nga arra tona të vjetrat, me koke kemi mbjellë. E qartë. Edhe është bërë, kjo sot është 5 vjeçare arra. Këtë të thotë që këtu në marina i për qindra vjetës është mbjellur arra. Arra, është kultivu arra dhe gështeja është me vjetër në fshatit tonë. Arra dhe gështeja. Dhe gështeja. Edhe hurma si kemi që... Kultura bujësore. Kultura bujësore. Bukur. Dese këtu, shumë disa kam... pëjmë që po shpërthejmë dhe këto. Këta i kam vonë thona, këta i kemi po thona veni, thona tegra, jo të shartura, si që kanë dalë sot. Këto kanë qelë. Well. Thona si karakteristikë, kjo lule, qelle para lule si thon, po. Interesant. Qelle para si thon, si lule. Shumë e veçantë, po. Edhe piqet e funit nga frutat. Wow, nga... interesant. Qelle para për piqet e fundit. Qelle para fare, kjo ka, po të themi, një mujë. Këto janë kokrat, që po t'i këzojsh këshu, nga fillu të lidhë kokrat. Një bache këtu me gjitha lojet, afër shpisë, se... Kjo nuk është për përfitim, një fjallë kjo është vetëm për shpinë, kam vanë ma tanë... Pejmë frutore. Pejmë frutore, kam vanë 4 dylim gështej, wow. Kam vanë një dylim thanat shartura që janë të mërkullushme, ja thamë edhe pije, edhe kompost, edhe janë përshërim. Themi qelë zemërn. Bravo. Kjo është qelë zemërn, një gotë kompost thane. Pra ndaj edhe unë thashtë të gatë të spërkatja, kur folim për bledin që nëse bleta është një pasuri. Për familjen tuaj, por kam përshtypjen që nuk ngelë më mbrapa edhe pemët, edhe pemër frutore. Nuk bon as njëra pa njëra tjetërën, as pema pa, edhe këtu. Pa bletën, edhe as bleta pa pemët. E kemë edhe këtu, pra, atë jetën e përbashkët të bletës me lullet e pemëve tuaj. Pa tjetër. Sa vjetë ka këkopëshën që lullëzon nga duar tuaj? Ky lullëzon për 7 vjetër që kanë këthy në pemëtore. Në pemëtore. Se Emilia Misa, Emilia... Po nuk jep të gjatë, se ujë s'kishim. Mm-hmm. Tashi i shala dhe në animoj shtetis e thonë dhe e silin dhe kanalin, dhe në e silin. Urem gjithë ndodhi. Po, ashtu shpesojmë, në e kanë dhënë si fjallë. Se kjo është komplet në ujë, themi ne. Po? Po faktikisht s'kemi ujë. Qarë? Vjen ujë shumë pak. Ka pas diku rezervuar këtu në marinaj? Jo, këtu ka... Ose kanale kulluese? Këtu ka pas kanal vaditës 27 km nga Gurakuqi vjen këtu. E ka fundin aty, më ta. Vjen nga Gurakuqi 27 km. Kap gjithë fshatin tonë. Kanal vaditës. Kurtumanin edhe marinën. E qartë. Që do thot kanal vaditës që ka pasur në infrastrukturë edhe motor, besoj. Po, po, ka. Për të vënë lëvizje edhe lëvizjen e ujit. Këtu në Kurtuman nuk ka qenë as i plam tok pa ujë. Ka qenë pompa nxirë dhe ujtë këtë gjaminja, ta shi si janë mata, por në redhë dumë... Që ndodhi? Si gjithë tirat, si gjithë fabrikat, si gjithë uzinat, ta shumë ndodhi dhe për këta. U prishën dhe këta. U prishën dhe këta. Se ne fshatarët, po gjithë qytetarë fshatarët që ishin, në atë kohë ishin të paditur dhe u turën për të marrë i tjegëll, për të marrë i tubë. Ja. Po pasojat, i kemi ne ta shi që dumë i ujtë, dumë shu s'ka. Presim të në silin kanalin, në bëni shala dhe bëni të kanalin. Urem që të ndodhi, dasër.
këtu mi që nisëm reportajin, ju folë pak më parë edhe për fshatin, për fshatin Marinej, në një amfiteatër gjigant, sigurisht, por për të mësuar më shumë, për të vëmendje historike, për jetën këtu, për zhvillimin e Birtorisë sidomos, edhe për bujqësinë, e vazhdimisht dialogun tim me doktorin, me Kujtimin. Duke qenë vend asoj dashur Kujtim, e kush më mirë se ju do ta bënte një portret të Marinejt. Më tregoni atëherë. Flitet që gjithë kjo hapësira këtu poshtë, gjithë ky pellgu, kjo luginë e madhe, kjo luginë e bukur tani, po? Ka qenë me ujë. Bajë ka qenë një liçe. Një liçe e madhe. Flitet që ka natyror liçeni. Apo artificial? Jo, natyror ka qenë, natyror. Ma vorë, pas taj është ka bërë qarje në vetë, koha, edhe është dukur, është bërë lagje. Pa. Ky liçemi hel ka dhe gjëra që vërdetohet, diku këtu poshtë, ku është fikë si quhet guri Marinit, është janë gjetur edhe halka ku ka qenë lidhë të varkat që... Varkat e peshkimit, dhe të bërnorëve të vjetër. Ta imaginojsh ditë të qenë diçka fantastike. Tu ndoshe para 300-400 vjetësh, apo nuk e dim, s'kemi të dhe në akoma. Si fshat tani, ne jemi gati ke 70 familje, thuj gati ke 300 banor. Sigurisht që gjithë Shqipëria ka emigracion, po gjëja me bukur është që këtu akoma vazhdon jeta, vazhdon perspektiva. Vjen nuk e shohim atë syrin që do shkretohet si fshat, po me syrin që ky fshat do rigjallorohet edhe më tepër, do ketë... Jeta vazhdon, për sëri. Jeta vazhdon, thejemi që do vazhdoj normalisht. Si normalisht, po? Kjo është. Si që thëmë, kjo është lagja, fshati zakonisht, ose që në qënë kohët lashta, numër një ka pas blektorin. Blektoria? Blektoria ka qenë... Se zonë kodrinore është realisht. Me këtë maj. Me pakti janë majt njerëzit, po, banorë të tuaj. Pas ka pas pemtari, bleta ka qenë që për para, po jo me të zhvillim që ka tani, po sigurisht që ka pas, me ato zgjojet e kohës, me thyrin që i bëshin ata jo... Bleta për cilën folën dhe më lartë, aty, tek Besniku, po? Me fjallë ka qenë, është tradite e fshatit, është shumë e hershme si tradit. Sa parqe të vogla bletës mund bëhen të Marinej? Për momenti mund kemi gati ke 15 parqe. Po edhe këtu është perspektiva, për se dikush ka fillu nga një, nga dy, është akoma, mi fjallë, për privilë më të. Qësë këtu fjallë e vjenë, edhe këtu kemi, dikush ka qërë e bletësh? Po si këtu kemi gati 10-15 familje që jenë qërë. Po, që mbajnë bletë. Kurse emra më të mëdhoja mund të jenë 2-3 që kanë nga 60-70, si që është edhe Besniku që folën dhe bërë parë. Bukur? Kjo është, kurse si bletët që do thoja, jërë Shqipëri, po edhe botë, flitët që bas Krishtit, ka pas monedha me pamjen e bletës, do të thotë që është shumë e hershme. Monedha të lashta? Të lashta me pamjen e stampimi i bletës. Kështu që i tregon lashtësinë, është vërtet kjo. Pastaj është pjesa tjetër që pa bletë nuk ka jetë. Nëse do arrit që mos ndodh, siç duket bleta, do thotë që njerëzimi është i rrezikuar. Vazhdojnë ditë gri ende, para rrët 2 orës, duke hyrë një braz, ne kishim edhe shi, dashur Kujtim. Por, ku është balta, bëja mëllësemi alta? Një surprizë e vogël pas pak, doktor Kujtimi është edhe kryetari fshatit dhe ka organizuar mbjellje pishash me djemt e rinjë të fshatit. Disa djemë, shoktu? Unë kam disa të rritë të fshatit Marinej, që i kam pas gjithmonë shumë aktiv. Edhe sot ne kemi gati 100 raj pish e egrë, po e mjellim buzë rrugës. Pa. Edhe me këta du të themi që sa do që përqinë më të madhe, Shqipëria duke cu për braktiset, mesajë këtyre të rritëve dhe është një ditë do këthejen. Kështu që do vi kohë... Dhe djemët janë këtu, pra. Djemët janë këtu, po mjellim pisha. Në bazë disa vjetësh, pisha do të lartësohen, me siguri? Normale, kështu që brezat që do vinë një prit tanë, po edhe ne themi që dhe shionim. Do të shionim. Kalimin ke rrugë. Rikthehemi sërish në qendër të fshatit, tek bujtinat e reja, arkitektur moderne, stil.
stil tradicional ndërtim bujtina gjithashtu. Investime që vijnë nga puna në emigracion dhe kushtimet nga puna në fshat, në bujqësi, në blegtëri dhe pemtëri. Sezon të mbarë miq, bujtina tuaja u kthefshin në sofra të bollshme dhe vende të rehatshme për mysafirët dhe turistët që do të frekuentojnë fshatin tuaj të bukur. Pas kësaj, u marrën në rrugën drejt kthimit për në Librazh fillimisht, mandej për në Tiranë, Karenisë së Shiu, Shqipranvere, nga Marinaj, së bashku me kolegun tim, operatorin Enea Nuaj, ju përshëndes miq dhe uroj gjithë të mirat. Deri te ditën e ardhshme, tung për zonjërin për jush.